Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Studimi fundit, japës e gratë duhet të hanë më shumara. Pirja e lëngu të portokallit, grënja e pjeshkave dhe arave mund të indihmoj gratë që të reduktojnë rezikun nga shumë shregullime në mosh të vjetër. Hulumtuesit në Boston analizuan djetat e rreth 55.000 grave gjatë një periude 30 vjeqare dhe gjetën se ato të cilat kishin përfshirë. Këto ushqime në djetat e tyre kishin më pak gjasta që të zhvillonin probleme fizike. Në veçanti gratë të cilat kishin marë sasi të më dha të portokajve lëngu të portokallit, molëve dhe pjeshkave, së bashku me arra, kishë një rezik më të vogël se gratë e tjera. Arrat përmba një sasi të konsiderueshme të acidit alfa-linolenik, acidi indyror omega-3 me bazë bimore, i cili përgatitet për të trajtuar së mundjet të ndërlidhrua me lëvishmërin, si artriti reumatik dhe së mundjet të zemrës. Në ndërkohë shkencëtarë thonë se ngrënja e brokoli tri herë në javë mund të reduktojë rrezikun e sëmundjeve koronare të zemrës. Diabetit e të tjerë Arat ka një histori të gjatë mira vjeqare dhe kanë qënë ushimi i mbretërve në përstin e lashtë, ato përmbajnë sasi të konstideru të acideve indyrore omega 3, Gjithashtu janë të pastura në fiber, vitamina B, magnez dhe antioksidant si vitamina E. Studiuesit janë më të bindur se kur për përfitime dhe vlerat ushqyese që kanë arrat. Reth 90% e fenoleve gjendën të këtsipa e saj, forma e vitaminës e që gjendë të kë arat, është e rralë dhe shumë e ushqyeshme. Ara siguron një nivel jashtë zakonisht të lartë të vitaminës e në formën e gama të koferol, sidomos për shëndetin kardiovaskular të kmeshkujt. Kjo formë e vitaminës e imbronat të nga problemet me zemrën. Tri studimet të ndryshme konfirmojnë se e frutave të thata dhe sidomos e arave përmirëson shëndetin e përgjithshëm dhe ullë rezikun e së mundjeve të zemrës apo kardiovaskulare. Ara është një ushqim shumë i mirë për zemrën, trurin dhe gjithë organismin. Edhe pse në mënyrë të veçantë, vlerat ushqyës të ta arave janë përvuar shkencërisht, gjithashtu njëhen edhe do bitë shëndetsore të tyre. Kështu arat janë një ushqimi njohër naturorë, Në funksionimin e shkëllqyrë të trurit, arrat mund të kultivohen shumë let dhe nuk kërkojnë dhe një kujdes të veçantë. Forma e thelbi të arrës i përngjajnë në pamje trurit të njëriut. Trurit njëriut është i përbërnë nga rreth 60% strukturë indyrore, prendaj dhe truri ka nevoj për indyr omega 3, e cila e ndimon trurin të funksionoj si që duhet, dhe të mbaj fluid dhe fleksibel. Përmbajnë vitamina dhe minerale Arrat përmbajnë një sasit të lartë të vitaminës B6, shumë folate dhe tiamin Gjithashtua arrat përmbajnë dhe një sasit të konsiderueshme të vitaminës E, mangan, magnez, fosfor dhe hekur Luftojnë kolesterolin Së mundit koronare të zemrës lidhen me nivelin e lartë të kolesterolit. Arrat falë prezencës acideve indyrore, omega 3, uli nivelin e kolesterolit të keqë. Ushqen flokon, vaj arrave përmban biotin, vitamin B7, kalium, omega 3 dhe 6 dhe 9. Këto elemente forcojnë folikulin e flokut evitojnë rënjen dhe trajtojnë zbogthin. Arra ka dhe veti kundër myku dhe mba në largë infekcionet. Ushqen lëkurën, vitamina B së bashku me vitamina E, një antioksidant naturor në dimon në luftimin e radikaleve të lira, si pasoj e stresit duke reduktuar rudat në fityrë. Vaj arave ushqen lëkurën zbartë rathët e zimë për syve dhe relakson lëkurën. Luftojnë diabetin e tipit 2, studimet kanë të reguar se një grusht grushtara në ditë redukton me 30% preken nga diabeti i tipit 2 të këgratë. Ato janë të pasura me kalori dhe indyrna, por edhe përmbajnë dhe element të dobishëm për shëndetin tuaj. Si dëshmi një studim të regoj se njërzit që han arra të pak të në pes herë në javë, ka një rezik më të vogël të preken nga së mundje kardiovaskulare 25-50% në krastime njërzit që han më pak arra ose as pak. Përfitime që vinë nga konsumi arrës. Ato janë një burimi proteinave bimore, dhe janë të pasura me një shumë lojshmëri, vitaminash dhe mineralesh. Këto i të mira ndimojnë në ullin e sasisë së kolesterolit në gjak, ka edhe studime që tregojnë se konsum i arave ka tendensën për të ullur e kolesterolit të keqë në gjak. Ara gjithashtu sigurojnë fibra si dhe disa komponent antioksidant të tila si vitamina E. Ara është një ndër frutat më të shëndechme për shëndetin e njëriut. Një këtë rekomandojnë atë pas i kanë zbuluar dobit e saj. Ja arstyët përse duhet që të konsumoni ara që do të Ushqimi i trurit, acidit i omega 3, që gjenden me shumic të kë arat, zhvillojnë trurin përmjërsojnë kujtesën dhe proceset të tjera. Arrat luftojnë depresionin. Tepër ushqyese Arrat përmbajnë proteina, vitamina, acide indyrore omega 3, lecitin dhe indyrna të shëndechme, vitamina dhe minerale. Arrat përmbajnë një sasi të lartë të vitaminës B6, shumë folate dhe tiaminë, Gjithashtu arrat përmbajnë dhe një sasi të konsiderueshme të vitaminës E, mangan, magnez, fosfor dhe hekur. Omega 3 Omega 3 dhe omega 6 janë dy acide i ndyrore që i nevojitën trupit për rritin e qelizave, për imunitetin, gjakun dhe parendalimin e së mundjeve. Luftojnë kolesterolin, së mundit koronare të zemrës lidhen me nivelin e lartë të kolesterolit. Arat falë prezencës a acideve, indyrore omega 3, ulli nivelin e kolesterolit të keqë. Ushqim për flokun Vaj arave përmban biotin, vitamin B7, kalium, omega 3, 6 dhe 9, këto elemente forcojnë folikulin e flokut, evitojnë rënjën dhe trajtojnë zbokthin. Ara ka edhe veti kundër mykut dhe mba në largë infekcionet. Ushqim për lëkurën, vitamina B së bashko me vitamina E, një antioksidant naturor, ndimor në luftimin e radikaleve të lira, si pasoj e stresit duke reduktuar rudat në fityr, vaj arave ushqen lëkurën, zbarthë rathët e zdim poshtë syve dhe relakson lëkurën. Parëndalon diabetin e tipi 2, studimet e fundit kanë të reguar se një grusht arra në ditë redukton me 30% preken nga diabeti i tipit 2 të kërgratë. Kundër shëndoshjes, arrat përmbajnë proteina dhe fibra të që ndimojnë për një djetë të shëndechme. Për mirëson si e kockave. Arrat i bëjnë mirë kockave falë për mbajtjes sa acideve yndyrore omega 3. Nëse do një të dëgjoni një video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falimin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.